Po, lideri im shpirtëror është Ayatollah Ali Khamenei, përndryshe atë e kam njohë që nga mosha 27 vjeçare. E ke njohë, je taku me ta? Jam taku disa herë, po kështu përballë e kam pas 3-4 metra, nëpër konferenca. Po dhe se e kam pas shumë lider shpirtëror, kjo s'do të thotë gjë. Zakonisht, jo, pas Imam Khomeinit vjen ky lideri, sepse ato zgjidhen nga konsensusi i qindra dijetarëve. Ali, Ayatollah Ali Khamenei, përndryshe është Sejid, Sejid don të thotë që është nga loza e familjes. Po Khomeini është gjithashtu, ai ka qenë revolucionari që ka kriju revolucionin islamik pra në botë. Prandaj për mua është vetëm lider shpirtëror, sepse ne simas Kuranit e kemi obligative t'ja t'i besatohemi dikujt, dhe këta janë nga familja e profetit, nga ne që jemi, e kemi lider shpirtëror. Khamenei nga familja e profetit? Po, është sejid, me shalla të zi janë sejida. Këta tjerët me të bardhë dhe ata janë dijetarë, por nuk janë nga familja e profetit. Kështu që ata neve me qenë lider shpirtëror është shumë një ndjenjë e mirë që ta kesh, mirëpo nuk është patjetër të jetë edhe lider politik i një personi, sepse lideri im politik për momentin është qeveria Kurti, Albin Kurti, që e favorizoj. Domethonë, lider politik, edhe shpirtëror të Allah se të kanë gjujtë mediat për mi krye ty të banën. Po, prandaj edhe kam, një një mu jam e qetë, po për tek kojshia shoh jam, kam shumë respekt. Faleminderit shumë. Edhe nuk munda të shumë mos e pranoj. Respekt shumë. Mund të bëj një ndërhyrje për historinë e po. Iranit 79-ën? Po. Prandaj është, për mua është lider shpirtëror dhe asgjë tjetër përveç se normal që unë kam ndi një dhimbje, një keqardhje, e kam shpreh në Nuk je veç ti, më fal Altin se rralla ju. Po. Nuk je veç ti, është edhe Hoxhë Muhamet Kajolli që në një farë forme po, e kam mbështet. Ai ka shkrujt ma shumë, po unë po, drejtë me thanë. Është edhe Hoxha i nderuar Mustafa Bajrami që Unë po i tash po frigohem kosit, po i fryj se më ka djeg qumështi nxehtë. E di. Po kupton. E di që ke mojt burg, ke mojt burg. Vetëm një sekondë. Fal, ku se po ke mojt burg të pafajshëm, e di për këtë po, burg. Vetëm diçka, po. ndjesë. Mu për këtë. Ë duhet të vetëm ta themi këtë sepse e kam e kam e ndjej në shpirt që ta them që Kosova ka një trupë të mrekullueshme të hoxhallarëve. Domethënë, edhe ka një ka një elitë, ka një elitë hoxhallarësh të pje, të, të pjekur, të rikthehemi tek tema pastaj të temën, të lutem. Janë janë racional në qëndrimet e tyre, po, domethënë. Do të më vonë mos ta humbim temën se kem tek tema shumë interesante. Po atë? Jo, doja të thoja që siç e njoh unë historinë. A? Dhe mendoj që nuk e njoh fare siç e thonë librat zyrtar, pasi gjithë librat i shkruajnë fituesit dhe nuk ka asnjë libër që s'është 100% me gënjeshtra. Unë kam vite që s'gjej dot 1% të vërtetë, e le më më shumë se 1%. Unë besoj ke libra të tjerë, të cilët i gjej, i kërkoj dhe i lexoj, janë të ndaluar përgjithsisht në tregun e publik, jo nëpërmjet ndonjë censure, mm. po nëpërmjet mosdijes që ekzistojnë po. këta libra. Unë mund të them që në vitin 79 Khomeinin e solli në pushtet për të rrëzuar Shahun, jo për arsye se ishte nevojë e popullit, pavarësisht se Shahu ishte një kriminel, por sepse Izraeli ishte shumë në hall në atë kohë, se Irani ishte fuqia më e madhe pro-amerikane në rajon. Dhe për të hequr qafe një konkurrent, sollën Khomeinin me aeroplan të financuar nga lobi jude dhe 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 Mossadi i Francës, e sollën pushtet për të prodhuar një armik të ri, për të bërë gjithë luftrat që do bënin Lindjen e Mesme. Izraeli është shteti që ka prodhuar të gjithë konfliktet, të gjitha hallet e asaj zone. Ka qenë njeri Izraeli? Po, po, krijimin e jo, jo njeri Izraeli. Po, Izraeli zgjedh, zgjedh armikun. Ushqen armikun që i duhet. Më të keqin, ndonjëherë më të mirin, si të qëlloj, po, për atë që i po- duhet për të prodhuar konfliktin permanent. Dhe Irani, Irani, po. në kohën e Shahut, ishte aleati më i madh i Amerikës në rajon. Dhe mos harroni një Iran me aq shumë banorë dhe me aq shumë naftë. Kush ishte më rëndësishëm, Irani apo Izraeli? Shkatërrimi i Iranit, siç është shkatërruar çdo vend në atë zonë, është projekti i Izraelit. Dhe arsyeja pse ne kemi këto vende me këto halle, është sepse ne jemi në një botë të rreme, ku lëvizjet që ne shohim janë të gjitha mashtrime, luftrat që ne shohim janë të gjitha të rreme, sepse luftrat e vërteta janë shkatërrimi i civilizimit perëndimor. Kishat janë bosh në perëndim, apo jo, në Europë. Po. Pse janë kishat bosh? Ndërkohë sinagogat plot. Aty kuptohet e gjitha. I zbrazën dhe kishat, e shkatërruan krishtërimin në Europë dhe tani lufta më e madhe po bëhet në krishtërimin amerikan. Pse? Sepse këta e shkatërruan krishtërimin, sepse janë armiq të krishtërimit. Janë krijuar si një armik i krishtërimit, se nuk janë ata që na kanë treguar në libra. Këta janë pas shekullit të dytë, mas mas Krishtit. Këta nuk kanë lidhje para Krishtit. E Tora e gjitha këto nuk kanë lidhje me këta njerëz. Dhe këta janë, a këta janë, u është bërë një gjyq në Francë, në shekullin e, e 13, ku është vërtetuar që kjo ishte një fe kundër krishtërimit. Dhe unë po ta them, krishtërimi sot në Europë i ka kishat bosh, familjet me një fëmijë maksimumi nëse ka familje, ata kanë nga 10 kalamaj dhe sinagogat plot. Kuptojeni lojën kush ishte që Nëse marrim një anasjelltas të flasim atë çka flasim.